prej muhabeteve dhe temave që i ndëgjojmë, josh një ankesë apo një lloj vetërfimi i grave, i femrave, që janë besimtare, mirë po nuk kanë arrit të jenë të vendosura për të vënduar shamin mbi kokë dhe thojnë, unë dëshiroj të mbulohem, mirë po nuk mund të mbulohem për shkak se më përqeshin. Edhe kjo mbetet një alibi, një arsye e cila e lën atë vazhdon e pa mbuluar me, si pas regullave dhe mësimeve të fesë islame për mbulesën. Dhe ky fakt në përqeshin, ndoshta dhe ekziston. Nuk mund themi se nuk ekziston. Mirë po, e ndëruara motër, ti që ke vendosë që është besimtare edhe të besosh fuqin Allahut fuqi plot, du të adish se të gjitha regullat dhe mësimet që neve ne i ofron Kur'ani fisnik dhe ne i ofron i dashur jon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhin ato për mirëqenjen tonë. Dhe kur e shohim na dhe analizojmë rëndësinë e mbulesës në jetën e një muslimane, shohim se një musliman e mbuluar me këtë e mbron veten nga ngacmimet e ndryshme dhe joshet e ndryshme të burrave të huaj. E tregon dinjitetin dhe domethënë prestigjin e saj. Tregohet domethënë se është serioze në jetën e saj. Dhe normalisht se veprat e mira do të më dha jo çdo herë. Përkrahen edhe motivohen edhe ndihmohen për shoqërisë. Mirë po na duhet jemi të atill që të flijojmë për të vërtetën, që të rezistojmë presionet për hizet vërtetës, për ndryshe, jeta e popullit tonë nuk do të shkoj ka e mira dhe ka zhvillimi, po të ishin të gjithë të nështruar regullat dhe sistemeve që ka dominu në vendin tonë. Andaj edhe ky adet dhe zakon që sot për sodi, është i këtill që një pjesë e madhe e femrave të popullit shqiptar, ato muslimane dhe ato jo muslimane, nuk janë të mbuluara, kë nuk do më thonë që kjo është e shëndosha dhe e vërteta. Dhe përqeshja e tyre të mbulesës është thjesht argument i analizë, i mos analizës së mjaftueshme të dukurisë mbulesë dhe nevojës për mbulesë dhe rolit të mbulesës në jetën e femrës në veçanti. Ne kemi raste shumë të analizave të shumta që janë bërë edhe në perëndim, jo vetëm ke në botën islame, por edhe në perëndim, se mbulesa i ka mbrojtë femrat nga keq përdorimi i tyre dhe nga diskriminimi i tyre, dhe i ka dhënë dinjitet dhe i ka dhënë një pozitë të lakmueshme dhe të mirë. Andaj Allahu Dhul Gjelal, i cili e ka krijuar njerin dhe e din mas mirti atë që ka nevojë për të njeriu, ja ka bërë detyrë dhe obligim mbulesën gruas muslimane, femës muslimane, dhe i ka thonë, o ju besimtare, vendoni vellin mbi kokat të mbi kokat dhe supet tuaja, se kjo është më e ndershme dhe me këtë ju dalloheni prej domethënë të tjerëve. Dhe për këtë shkak e vërejmë që një kohë të gjatë domethënë ka femra dhe gra që falin pesë kohë namaz, mirë po nuk kanë guximin për ta marrë vendimin e mbulesës për shkak të përqeshjes, për shkak të ngacmimeve, për shkak të ndoshta presione rrethit ku ajo jeton, ku ajo vepron, ku ajo punon, dhe për këtë shkak që e lën mbulesën. I themi e nderuara motër, se fundja njëri nuk jeton për njerëzit tjerë, jeton për qëllimin e vet. Qëllimin e saj ja ka caktuar Allahu Dhul Gjelal, përderisa është besimtare. E parë, e dyta, jeta në dynjë është kalimtare, nuk është e pafund. Nëse ti do të vdesësh, do të dalësh para Allahut fuqi plot, do të japësh llogari atij. Para shoqë ty çfarë llogari, çfarë përgjigje kemi dhënë këtij pyetje, pse nuk u mbulove? Kur e dihet se mbulesa është obligim nga Allahu fuqi plot. Andaj jepi përgjigje kësaj dileme, jepi përgjigje kësaj nevoje. Pastaj a nuk meriton të respektohet Allahu fuqi plot, i madhërisht i cili na beqaton me lloj-lloj beqatish. E të respektohet në këtë nivel që na ta zbatojmë këtë urën. Pastaj, ti që je martuar dhe ke burë, i cili gjithashtu falet si ti, a nuk është një përgjegjësi plus për ty që ta mbrosh nderin edhe autoritetin edhe burit tanë? Si ka mundësi që ti e cila falesh, edhe burja që falet, dhe që mundohen i të jetoni si pas mësimeve të Allahut vë që plot, ti vazhdo në akoma pashami, dhe në këtë rast e denigran edhe e ullë pozitin e burit tanë? Ti nëse e donë burin tanë dhe ki respekt për te, du të mbrosh atë si e mbron edhe vetën tënde. Pastaj, nëse kalojmë në suazat familjes edhe të popullit, a nuk kemi nevojë na të japim shembuj të njerëzve të suksesshëm, të cilët e kanë kënaqur Allahun fuqi plot, pastaj i kanë kënaqur edhe njerëzit me kontributet dhe prodhimet e veta, na kemi nevojë për një strukturë të re të muslimanëve, të cilët do të jenë të bindur në urdhat e Allahut, do të nështrohen urdhat e Allahut
përfituar knasin e ti dhe në anën tjetër do t'jen të shkencës, do t'jen të studimit, do t'jen të zhvillimit dhe do t'jen për të dhënë kontributin pozitiv të tyre në të gjitha lëmit që ka nevojë shoqëria për to. Duke filluar që nga edukimi i mirëfillt i fëmijëve, edhe lëmija tjera që pasaj nëse ka kohë dhe ka nevojë për to shoqëria, e japin mundi dhe kontributin e vet. Kështu na bëhemi besimtar, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairukum anfa'ukum linas, më i miri për ju është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Mirë po. Nuk mund të arsyetojmë na, do thotë mungesën e mbulesës islame në jetën tonë me këto arsyetime se ata do të qeshen, do të tallen me neve sot, mirë do të vjen dita që ata kur do të dënohen dhe ndëshkohen për gabimet e tyre. Në dynjë para se me qenë te Allahu Dhul Gjelal, ndoshta do të vjen koha që na të qeshemi me dështimet edhe gabimet e tyre. Por normalisht e muslimani vazhdon rrugën e tij dhe i shikon me mëshirë të gjithë ata që tallen apo ngacmojnë apo ofendojnë apo nënçmojnë dhe mundohet që edhe ata të binë se kjo është parim i vërtet dhe i shëndosh dhe se historia e njerëzimit e ka dëshmuar se prania e këtij parimi në jetën tonë i ka sjell dobi të gjitha shoqërive, do i sjell dobi inshallah shoqërisë tonë. Elusim Allahun fuqi plot që t'u aleton vajzave muslimane, femrave muslimane zbatimin e këtij urdhë të Allahut, fitimin e knasisë së Allahut dhe mbrojtjen e nderit dhe mbrojtjen domethënë e moralit të popullit tonë, sepse përndryshe kjo është pjesë edhe xhelozisë që duhet ta ketë burri për gruan e vet, edhe vllau për motrën e vet, edhe baba për bijën e vet, edhe në këtë formë ta instalojmë këtë vlerë edhe të dëshmojmë praktikisht se të gjitha akuzat, muhabetet, ofendimet dhe sharjet nuk kanë vend, por ato janë thjesht dasha keqe dhe fundi i fundit e keqe e tyre u kthehet vetë atyre që e kanë. Zoti ju shpëroft. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.